Me në emrin e Allahut të gjithë mëshirshmit, mëshiruesit, falenderojmë Allahun, Zotin, krijuesin e botrave, mirësitë dhe bekimet e Zotit qofshin me dashurin e Allahut dhe dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, si dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Allahut i lutem, o Allah, o Zoti ynë, ne prej teje, o Zot, kërkojmë xhenetin, sa timi gjallë, o Allah, na mundso që të punojmë, veprojmë dhe cilëmi ashtu siç ka hije banorëve të xhenetit. O Allah, na ruaj nga zjarri i xhenemit, sa timi gjallë, o Zot, na ruaj nga çdo gjë që mund bëhet sebeb për të dënuar në zjarrin e xhenemit. O Allah, o Zoti ynë, na forco imanin dhe besimin, na rregullo punën e ahiretit, sa ti do të jetë kthimi. O Allah, o Zoti ynë, na rregullo punën e kësaj bote, se ne këtu po jetojmë. O Allah, o Zoti ynë, bëje jetën tonë, o Zot, shkak dhe sebeb që me të të nashtohen sevapet dhe të mirat. O Allah, o Zoti ynë, bëje vdekjen tonë shkak dhe sebeb që me të të na ndërpritin gjunahet dhe mëkat. Lutem Allahun xhelaluhu që të na dhurojë dije të dobishme, na mundsoj punë të mira. E Allahut i lutem që sa të jemi gjallë, na mundsoj që të furnizohemi me furnizim pastër halal. Allahut i lutem që na njohë me të vërtetën dhe të na bëj pasues të vërtetës masi ta njohim, dhe të na njohë me të kotën dhe të na largojë nga e kota masi ta njohim. I lutem Zotin xhelal xelaluhu që ky takim të jetë i bekuar nga Zoti, i mëshiruar nga Zoti, takim që prezantojnë me lajket e Zotit, takim që njerëzit siç janë tokë i përmend Allahu atij ku është ai. Çojm pyetjet, të cilat janë për sot si fillim. Thot, si mund ta shtojmë përqendrimin tonë në namaz? Normalisht kjo si pyetje është pyetje që ka nevojë për trajtim të gjerë dhe të gjatë, dhe me i dhon hakun kësaj pyetje duhet kohë shumë. Mirë po, shkurtimisht themi, nëse njëri e mendon mirë se para kujt po rrin, dhe e ndjen se para kujt po rrin, dhe e din nevojën e tij për atë që përpara tij në ato momente po rrin, dhe e din pa nevojën e atij përpara të cilit ti po rrin, s'do të ketë në namaz as huti, as shpërqendrim, as probleme. Gjithë problemi, o vëllezër, është se ne kur futemi në namaz, futemi në namaz se duhet futemi në namaz. Ne futemi në namaz se duhet futemi në namaz. Dhe nuk marrim as pak kohë me veten tonë që të përqendrohemi e të mendojmë se përpara kujt jemi duke ndejtë. Unë do t'jap një shembull thjesht fare nga shembujt e kësaj bote. Ndoshta mund duket edhe shembull i rënd, po vërtetat janë të rënda, janë të hidhura. Nëse ndonjëri prej nesh në këtë botë do të kishte një takim të rëndësishëm me një i cili ka një post shumë të lartë, a nuk do të mundohesh e ti në ato momente të ati takimi që çdo gjë që buron prej këti personi t'i bëj një lexim dhe një koment caktuar, si do të ishin sjelljet e tua, lëvizjet e tua, shprehjet e tua, si do të ishte komunikimi yt me këtë njëri? Unë mendoj se do të ishte kulmi i përqendrimit. Kulmi i përqendrimit. Le të themi për shembull, i e përball një firme shumë prestigjioze e cila ka bërë nërmend punësoj njërës të profilit tëndë, dhe ty bëhet fjalë të jepet posti më rëndësishëm që ka kjo firmë, me rrogët më të lartë që ndoshta është 3 ose 4 fishi i rrogës një deputeti, dhe ty të bjerë mu taku më të madhin fare, me bizetu me të dhe me fol me të, dhe ai do të shofi sa i aftë jeti për të bëgët punë. Unë mendoj se ky personi që shkon takim nuk ka hapësirë në ato momentet me noj, asë për grunë, asë për kalamajt, asë për komshijun, asë për atë që e kështë sharë rrugës se i zunë i parkimin për para se të fusë të ky, asë për atë tjetën që ja kështë e hudhë, asë për atë tjetërin që
kishte atë problemin filan vend apo në fistek vend kështu më radh. Pse? Sepse intereson shumë ky takim. Pra gjithë ideja kush është? Çfarë vendi dhe pozite i ke dhënë ti Zotit në jetë? Kur themi që ne që namazi është takim me Zotin, nuk është fjalë goje, as nuk është filozofi, as nuk është shprehje frazologjike, as nuk është metaforë. Kur themi namazi është takim me Zotin, do të thonë Zoti i madh thotë pejgamberi ose momentin që njëu thot Allahu Akbar, Zoti drejtohet nga robi i tij. Allahu drejtohet nga robi i tij në momentin që njëu thot Allahu Akbar. Unë mendoj se një i cili e çon ndërmend këtë gjë, qoftë edhe në fillim të namazit, kjo do ta mbajë karikum, ndoshta them 80% të namazit ta mbajë karikum. Dhe ne kemi probleme me gjën më të rëndësishme dhe me anë e kuptimit namazit. Për këta është një namazi mirë është garant për rregullimin e njerëzit komplet, për përmirësimin e njerëzit komplet. Dhe në momentin që ne gjejmë njerëz që falin namaz, por që nuk janë të rregullt, do të thotë se namazi i tyre është për të futur në laborator, për të bërë analizat, se nuk është në rregull. Momenti që një e mendon se është përpara Zotit, është lidhë me Zotin, ka fillu e folmja me Zotin, Zotit është këthyër nga i, ti fletë Zotit përgjigjet, ti fletë Zotit përgjigjet, shkështu thotë pejgamberi sa se ne e besëm, që ka thëmë pejgamberi sa se. Për këta është e namazi, nuk fillon me njëherë, për që ka namazi përpara, ka një loj para përgatitje, dhe kjo lloj para përgatitje për namaz është tregues i suksesit një jetë namaz. O vllai, nuk mund të jetë i suksesshëm në namazin e tij një njeri i cili vjen duke folur në celular dhe duke kthyer përgjigje deri në momentin që falet edhe pastaj lidhet namaz. Harroje. Njëri i cili edhe në xhami ka hap Facebook-un ashtu duke thon dikujt përgjigjen dhe pret i kametin. Harroje. Një i cili është fut në xhami dhe drejke dera xhamisë ishte të bëjë muhabet me filonin se si do ja bëje, ku do të shkojnë, ku do të takojnë, harroje që ky njeri të ketë sukses namazin e tij. Harroje, nuk mund të jetë. Për këtë arsye namazi ka para përgatitje, që është abdesi, që është ardhja herët, që është duaja, dhikri, namazi përpara. Kush i ka mundësit, kush nuk i ka mundësit. Idha ataytum musallate fa aleikum bisakine. Kur të vinin në xhami me ufal, hajdeni qetë, qetë. Pra do më thonë edhe etme me vrap, e që përqëndron një ju nga namazi. Ju kur të vinin në xhami, etni qetë, qetë. Se qëfar e kapni, e kapni, qëfar nuk e kapni, falen i mbrapa. Ju kur të vinin në xhami, etni qetë, qetë. Se edhe po nuk e kapet me imamin, Zotit du të ajapi shpërblimin si kur e keni kap namazin me imam, hadith i sakt. Pa nuk duhet të peshoj rëndësia e faljes me imam më shumë se sa rëndësia se përpara kujt po falesh. Dhe unë mendoj se ky është problemi kryesor në çpërqendrimin e njeriu apo në hutinë e njeriu në namazin e tij. Mos përgatitja, mos ndjerit e namazit. Kur njeriu nuk e ndjen mirë se kujt po i falet, me kë po komunikon, kush po flet me të, unë një pyetje të bëj ty thjesht fare për shembull. Nëse ti mendon që kur thua ti elhamdulillahi rabbil alamin, në atë moment Zoti është duke të përgjigj. A ka hapësirë për çpërqendrim? S'ka hapësirë për çpërqendrim. Ne lexojmë el-Fatihën dhe më i miri në mesin tonë është ai që i din përkthimin se çfarë po lexon. Më i miri në mesin tonë, po them, nuk thash më i miri i besimtarve, apo islami ka kërkuar prej nesh që dim se çfarë po lexojmë. Që dim se çfarë po lexojmë është një nga shkallët. Të kuptojmë atë që jemi duke thënë është një nga shkallët, por shkalla më e lartë është ta dish se me kë po flet. Ta ndjesh se po flet. Nuk është metaforë, nuk është kuptimore kjo punë. Ti po flet me Allahun. Zoti është duke të përgjigj. Momentin që njëu këtë gjë e ndjen, momentin që njëu këtë gjë e përjeton, s'ka hapësirë për çpërqendrim.
Edhe nëse në një situatë caktuar për shkak të rrethanave të caktuara mund të shpërqendrohet më një herë, vjen vete, më një herë kthjellohet, më një herë orientohet. Për këtë arsye njeriu që futet namaz, gjëja e parë që duhet di është se duhet shkëputet në ato momente nga çdo gjë e të lidhet me Zotin. Për këtë arsye kanë thënë një prej urtësive të namazit që fillon me Allahu Ekber, kush është që të bësh shkëputjen. Momentin që ti thua Allahu Ekber dhe e ke menjen prap ke debati që ke bën me filanin apo tek muhabeti që ke lënë me fistekun apo tek kahallët dhe problemet, do të thonë a e fjala jote Allahu Ekber është për të bërë detyrën, detyrën e ke bën rregull vëlla. Kur ke thon Allahu Ekber, kur ke thënë El Fatihan, kur ke thënë Kur'an, kur ke rënë ruku, kur ke rënë sejdë, e ke bën mirë, je në rregull. Ti quhesh namazli. Sa njerëz falin namaz, po nuk marrin nga namazi i tyre vetëm se ushtrimin dhe lodhjen. Ashtu si çka njerëz që agjërojnë, po nuk marrin nga agjërimi i tyre vetëm se etjen dhe urinë. Kjo është thelbi i namazit. Ta mendosh se përpara kujt po rri. Të kuptosh se po flet me të, të dish se ai nuk ka nevojë dhe ta ndjesh që ti je ai që ke nevojë për këtë takim. S'ka nevojë Allahu xhelal xelal. Pastaj vijnë gjërat e tjera, gjithë gjërat e tjera që përmendin dietarët para gjatë namazit, gjithë ato janë plotësuese. Thelbi ky është. Thelbi ky është. Ta ndjesh, ta kuptosh, ti jesh koshien, ti jesh ndërgjegjshëm se me kë po flet, me kë po komunikon, nevojën tënde për këtë takim dhe mos nevojën e ti dhe pa nevojën e ti për këtë takim. Pastaj vijnë gjërat e tjera, siç është për shembull të kuptosh çfarë duhet të thënë, nëse ka ngasëmirë të shejtanit, kusha udhu billahi minash shejtanir rajim, ti jesh sa më praktikues i sunetit përpara dhe mbrapa, para përgatitesh përpara duke ardhur të herët, gjitha këto janë plotësuese. Të gjitha këto janë plotësuese dhe janë të nevojshme normalisht. Po më e rëndësishme është kjo, ky është thelbi i gjithçka. Dhe një namaz i tillë është garant që njeriu të ndryshojë jetën e tij për mirë. Një namaz i tillë. E në momentin që namazi nuk është i tillë, atëherë çuditesh me namazli që bën sjellje të çuditshme. Si ka mundësi që një tjetër me namaz edhe të jetë i tillë? Atëherë gjithë problemi kthehet tek namazi, sepse namazi është shtylla e fesë, shtylla kurrizore, boshti kurrizor i fesë. Në momentin që boshti kurrizor ka probleme, njeriu nuk mund të rrimë drejt. O do të kruset, o të paralizohet, o të triungur, o të bëhet me gungë në shpinë, ose do të paralizohet njëra këmbë, ose do të ketë dhimbje. Kështu është edhe puna e fesë njeriu. Parametrat që tregojnë ecurinë, thellësinë e njeriu në fe, shihen tek namazi i tij. Për këtë arsye kur është kushtuar shumë rëndësi namazit, më shumë se 100 herë. Për këtë arsye është dhe amaneti pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ka dhënë shpirt duke thënë namazin, kujdes me namazin. Që do të thotë rregullimi i namazit do të thotë rregullimi i fesë, i besimit, i edukatës, i sjelljes. Peshën më të madhe në vlerësimin e njeriu është namazi, ka namazi. Sepse një nga kuptimet e fjalës namaz, sala është lidhja me Allahun xhel xelalu. Lidhja me Allahun xhel xelalu. Kështu që njëri i cili e ndjen këtë gjë, inshallah taala namazin e tij shumë i përqendrum, shumë i kujdesshëm. E njëri i cili falet, po pa i ndjer këto gjëra, ai falet, bën detyrën, bën atë që duhet bëj edhe kaq. Cilat janë kushtet që duhet përmbajnë mbajtja e shamis të këfermët muslimane. Në 7 kushte që i kanë përmendur dietarë si kushtet që duhet plotsoj hijabi i femrës muslimane. Kushti i parë, të mbuloj gjithë trupin. Nuk është kusht që tjetë
një i vetëm, e rëndësishme është të mbuloj gjithë trupin e femrës. Kjo është e rëndësishme, të mbuloj gjithë trupin e femrës. Kushti i dytë, të mos jeti të i dukshëm. Pra mos jeti aq i hollë, sa që jep cilësin e trupit femrës. Mos jeti, pra atëherë le të themi ta formulojmë mirë, kushti i parë të mbuloj gjithë trupin, përveç fytyrës dhe duarve. Kushti i dytë, të jetë i trash në lëndën e ti, pra mos jetë i holë. Kushti i tretë është të jetë i gjërë, mos jetë i ngushtë, pra mos paraqisi formën e trupit femrës, sepse qëllimi për mbulimit kush është? Që femra të pengoj shikimet e njerëzve nga format e trupit saj. Kushti i tretë. Kushti i katërt, mos ngjaj me rrobat e meshkujve, që do thotë hijab me pantallona nuk ka. Pantallonat janë rrobat e burrave. Momenti që femra vën hijabin kokë dhe del me pantallona, duhet më pas edhe herë këtë punë, fjalë duhet më lexu edhe herë librat e hijabit. Ka 5, mos të jetë hijabi i femrës muslimane i ngjashëm me veshjet e femrave jo besimtare, cila dihet se kjo lloj veshje është karakteristik e një sekti apo një feje të caktuar. Pra duhet dallohet. Pra për shembull mos jetë hijabi muslimanës, për shembull le të themi si veshjet e murgeshave. Murgeshat kanë formën e vet, ndërsa muslimana ka formën e vet hijabit, ka modelin e vet hijabit. Pra duhet të bëhet dallim. Duhet të ketë dallim nga veshja e femrave jo besimtare. Kushti i gjashtë është, ha? I gjashti është që hijabi i femrës nuk duhet të jetë tërheqës. Pra nuk duhet të jetë i joshës dhe tërheqës, që do të thotë ka ngjyra të caktuara, ka forma të caktuara, ka zbukurime të caktuara që humbin qëllimin e hijabit. Kush është qëllimi i hijabit? Qëllimi është ai që ka përmendur Zoti në Kur'an, që mos ngacmohen ata njerëz në zemrat e të cilëve ka smundje. Ka njerëz të smur. Vjen hijabi për t'i parandalu këta njerëz nga sjelljet e tyre të pahishme kundrejt femrës muslimane. Për këtë arsye kanë thënë hijabi nuk duhet të jetë joshës, nuk duhet të jetë tërheqës. Pra duhet të jetë sa më serioz. Dhe kushti i fundit duhet të jetë i paparfumosur. Pra duhet të jetë i pastër, okay, po duhet të jetë i paparfumosur. Po mirë, pse duhet i vijë era keqe? Jo, kush e tha që duhet i vijë era keqe? Nuk e tha kush. Pastërtia dhe higjiena është diçka tjetër, kapitull tjetër që është kërkuar për femrën muslimane. Ai duhet të jetë pastër, duhet të jetë me një higjienë të përkryer, sepse duhet të jetë gjithmonë ndjellse e burrit saj, gjithmonë tërheqëse për burrin e saj, gjithmonë si më thonë tërheqëse e vëmendjes së burrit të saj. Dhe s'ka burr në sipërfaqen e tokës që po të vi grusti erë, jo e këndshme t'i afrohet apo të ngjallë tek ai diçka që e tërheq krahasi saj. Që femra, çështja e higjienës së femrës dhe pastërtisë së femrës çështje tjetër, dhe mos parfumosja e saj kur del në rrugë është kapitull tjetër. Qoftë edhe parfum, që i thon parfumi i femrave. Femra musliman nuk duhet parfumoset në mënyrë që mos t'joshet kush dhe mos të ndjell kënd me erën e parfumit saj. Nëse parfumi, nëse hijabi i femrës muslimane i plotson këto kritere, ai është hijabi i rregullt islam. Po mirë, nëse hijabi i femrës muslimane nuk plotson një nga këto kritere, çfarë duhet të themi? Atë që kemi thonë gjithmonë, elhamdulillah, që një motër muslimane ka bërë një hap pozitiv. Elhamdulillah. Pa, ne nuk mund të themi kot e ka vënë shamin për derisa të plotëson këtë, nuk mund të themi kot e bën këtë, nuk mund të themi këtë. Themi elhamdulillah. Motra muslimane ka bërë një hap pozitiv, elhamdulillah. Një motër muslimane në kushtet e hijabit të saj plotsoi 5 la 2 mangët, elhamdulillah. Ka bërë diçka për Zotin e saj. Një motër tjetër bëri 6, po plotsoi dot kushtin e 7. Alhamdulillah.
Një motër nga kushtet e hijabit boni vetëm parin, tjera të shkelit gjitha. Alhamdulillah. Mjafton që femrat mbulohet dhe të vendosin shami në këtë shoqëri është e sprovuar. Fillojnë sprovat, fillojnë parëgjykimet, lekët, jep shoqata, japin këtë xhamia, ku dëgjon atje, po pse e ka vënë, ku dëgjon atje atje, madje edhe mund përjashtohet nga puna, mund përjashtohet nga shkolla, ku dëgjon atje atje. Është lehtë me bo teoricientin. Është lehtë me bo atë folsin e fes me durën xhepa kur i ke punët. Se njerëzit e dëgjojnë fjalën tatë, kush det ta marrë, kush det ta lejo, nuk është kështu. Zoti është përbleft me të mirë ato motra të cilat kanë hedhur një hap. Qoftë edhe dalja me zgjata që s'kan arrit akoma ndoshta kisha mia. Elhamdulillah, hap pozitiv është. Nesër mas nesër ky hap shërben që ajo në momentin që ajo ndihet, ore edhe sikur mos ta ketë vënë hijabin, a mund ndihet keq, ndihet siklet. Kjo e vret në shpirt, thot po kurun do ta vej ditë hijabin, edhe kjo e vret në shpirt. Elhamdulillah, kjo është prapë një hap pozitiv. Ne nuk e kemi komoditetin të morim dhe të gjykojmë motrat muslimane për shamiat e tyre apo për hijab. Nuk kemi këtë komoditet. Ne themi, hijabi ka këto kushte. Kush i plotëson, ka bërë atë që kërkohet nga hijabi dhe këtu realizohet qëllimi i hijabit islam. Kush nuk i realizon këto kushte, Zoti e ndihmoft dhe e forcoft që të arrijë inshallah taala deri këtu, siç ka kërkuar feja tek njeriu, tek femra. Cili është shpjegimi që Zoti në Kur'an na drejtohet ne? Normalisht që kjo është një pyetje që përsëritet, por nuk ka problem. Për emri i parë vetor në numrin shumës, në gjuhën arabe, po pse themi në gjuhën arabe? Themi në gjuhën arabe se Kur'ani ka zbrit në gjuhën arabe. Themi në gjuhën arabe se tek muslimanët libri i shenjit ekziston në versionin e tij original. Të tjerët nuk e kanë këtë shans. Tek të tjerët ka kalu nga një gjuhë në një gjuhë, pastaj në një gjuhë, pastaj një gjuhë, pastaj në greqishtën e vjetër, pastaj në greqishtën e re, dhe nga greqishtja e re është përkthyer në gjitha gjuhët të tjera. Nëse në islam e ke arabisht direkt shqip, arabisht turqisht, arabisht kinezçe, arabisht japonisht, arabisht anglisht, direkt, nuk ka. Në gjuhën arabe, gjuha në të cilën ka zbritur Kurani, ne, veta e parë numër shumës, përdoret në dy kuptime, ne me kuptimin e shumësit të atyre që flasin, dhe përdoret në kuptimin e madhërimit, kur njeriu është një i vetëm dhe për të treguar madhërim, për të treguar pozitë, për të treguar pushtet thotë ne, ndërkohë që është një person i vetëm. Edhe sot e kësaj dite kjo është metodike të folurit në gjuhën arabe. Dhe kjo nuk është vetëm në gjuhën arabe, përdorimi i shumësit në vend të njëjësit tek për emrat vetor është metodik e të folurit dhe të shprehurit dhe retorikës e disa gjuhëve të botës. Pra nuk është arabishtja e para gjuhë që paska këtë çudi në të shprehur, po në të folurën e saj. Kështu që Kurani, kur thot Zoti i madh ne, kënë nën kupton shumësin, apo nën kupton madhërimin e vetë vetës, ky ajet quhet ajet i paqartë. Zoti thot në Kuran, Kurani, ajetet e Kuranit, kanë ajete që janë të paqarta dhe ka ajete që janë shumë të qarta. Kurani çfarë thot? Ajetet e paqarta duhet i komentojmë në dritën e kujt? E ajeteve të qarta. Ajetet që janë paqarta, pra me shumë kuptime, duhet i interpretojmë sipas kuptimit të ajeteve të qarta, kështu thot Zoti. Kurani. Atë le të themi neja, e zejmë se është nga të paqartat. Pra ka këtë kuptim dhe këtë kuptim. Kë do të marrim prej këtyre dy kuptimeve? Kul huwa Allahu ahad. Allah është një i vetëm. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Dije se nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut, Zotit të vetëm të vërtet. Atëherë nga këto ajete të qarta kuptohet se sa është Zoti. Një apo shumës? Një. Thuaj Allahu është një, një pra.
Nuk ka të drejtë adhurohet askush tjetër veç Allahut, Zotit të vetëm, një. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, kanë mohuar dhe nuk kanë besuar ata që thanë se Zoti është triniteti i shenjtë. Do të thonë, sa është Zoti? Një. Atëherë ne ja si duhet komentuar? Zoti madhëron veten e tij duke thënë ne. Dhe nuk ka për qëllim fare shumsin, sepse shumsin Zoti e ka azgjësuar në raportet me të. Qul law kana fihima alihatun illa Allah la fasadata. Thuaj, sikur të kishte zot tjetër përveç Allahut, çdo gjë do të ishte inekzistente. Kështu që ky është komenti i ne në Kur'an. Gjemati që ngrihet nga sejdja e dytë me vonesë, a quhet mosbindje ndaj imamit? Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë në hadithin e saktë: "Innama ju'ila al-imamu li yu'tamma bih." Imami është vënë në mënyrë, pra imami, kush është pozicioni i imamit? Pozicioni i imamit është që të ndiqet nga njerëzit. Për këtë arsye vazhdon komenti, thotë: Kur të thot imami Allahu Ekber, thuni Allahu Ekber. Kur thot imami Semi Allahu Limin Hamide, thuni Rabbena Walek Elhamd. Kur thot imami Allahu Ekber, thuni Allahu Ekber. Kur të bjeri në ruku, bini në ruku. Kur të bjeri në sejde, bini në sejde. Kur të japi selam, ip një selam. Pozicioni imamit është që të ndiqet, që të pasohet. Për këta ashtuja, kur të thot, kur të veproj, bën ju mes ati. Njerëzit në raport me imamin janë dy ekstreme. Ata cilët e teprojnë në vonesë, imami është çu nga sejdja e parë, ato ranë sejdë e dytë, dhe dikujt i ka ardhur në ato momente inspirimi i tobës, i istighfarit, e ku dëgjon e tjerë e tjerë. Kjo është loja e shejtanit. Dhe ekstremi tjetër, ata cilët veprojnë para imamit. Sa e nisë imamit? Allah ka ranë në ruku. Pritullah. Sa thot imami, semi Allah, kjo është qukë, a thonë Rabbena, o të prit imamin, që thot imami, semi Allah, o limin hamida, është qukë, është gati. Kjo është problem shumë i madhë. Allah në rujtë. Atë kush është detyra? Detyra është që mos t'jemi, aske grupi i parë, cilët e teprojnë në vonesë, aske grupi i dytë, cilët nguten dhe e teprojnë në ngutje, Zotin në rujtë. Po t'jemi të ke mesmja, kush është dhe mesmja? Të ndjekim imamin, të pasojmë imamin. Pasim, çdo të thotë pasim. Pra e mbaron ai dhe ti e ndjek mbrapa. Në çdo gjë imami duhet pasuar. Po nëse dikush vonohet, ka bërë gjuna, ka bërë mëkat. Po nëse dikush e bën përpara imamit ose për një herë me imamin, ka bërë mëkat, ka gabuar. Ky njeri nuk del nga namazi, ky njeri nuk është i pa fe, ky thjesht ka gabuar dhe kaq. Zoti e udhëzoft. A lejohet me ndëgju Kur'an në celular në qofë se nuk din të lexosh? Ku është dallimi mes celularit dhe kompjuterit? Ku është dallimi mes celularit dhe kasetofonit, majdofonit? Ku është dallimi mes celularit dhe radios? Disa pyetje duhet jenë më të qarta dhe më të kujdesshme. Mundoni të jeni të kujdesshëm kur i bëni pyetjet. Ku është problemi sa e dëgjon Kur'anin nga celulari? Se kuptoj ku? Hë? Qofse nuk din të lexosh. Hë? Ku është problemi pra? Ku është problemi po them? Ky thot, a lejohet me ndëgju Kur'an në celular nëse nuk din të lexosh? Pyetja ime është pse, ku është problemi? Ku është problemi, e merë? E rëndësishme, lejohet që të atjetësojmë shpirtin, se ndoshta i ka ngel problemi këtu, lejohet me gjuhë Kur'an me celular, lejohet. Ndoshta. Le ta bëj pyetje dy, çfarë qëllimi ka pasë. Ja, pritë, ka diçka që tani më së zanë.
Shofim mas e zanë. Zanët. Allah, Allah. Mesi për njëriun që është vendas në 24 orë, sa herë, s'ka lidhë, sa herë që të ketë nevoj njëriun për abdes, sa herë që të ketë nevoj njëriun për abdes, merë mes, nuk ka lidhë fare, nuk ka, në 24 orë mund të marsh abdes 24 herë, në 24 orë mund të marsh abdes 2 herë, në 24 orë mund të marsh abdes 100 herë, që i dhe ka dhe punë, sa herë të në të mu falë, merë abdes, s'ka lidhë. Si të marrëm abdes veçanërisht thot hundën me cilën dorë duhet ta lajm. Është një sunet interesant në marrjen e abdesit që shumë prej njerëzve ndoshta e neglizhojnë ose nuk e dinë. Suneti është që larja e gojës dhe hundës në abdes të jetë me një dorë. Që do thotë me të njëjtën dorë që mushet me ujë dora, futet uji edhe në gojë, edhe në hundë, edhe në gojë, edhe në hundë. Të dyja bashkë me një dorë. Po shfryrja, disa prej ulemave thonë shfryrja bëhet me të majtën, sepse në përgjithësi, dora e majtë merret me punët e vështira, nërsa dora e djathtë merret me punët e mira, me punët e bekuara, me punët e lëvdushme. Po nëse e bën me të djathtën, nuk ka problem, fetarisht. Po pse nuk ka problem? Sepse ai që del nga hunda e njeriut nuk është pa pastërti, pa nuk ka ligjin e pa pastërtisë. Jam në një pozitë vështirë sepse baba im ka vënë pozitë zgjedhje mes ti dhe një vllai musliman që unë jam e lidhur me të. Dhe nuk kam ndonjë mundësi tjetër vetëm se të zgjedh. Baba im nuk është dakord për këtë rast sepse ai është musliman. Si duhet të veproj? Është pyetje e vështirë quhet. Problemi qenë ka se nuk është ai ka parë ndonjë tmet, sepse babai mund ta ndaloj vajzën me u martu me një musliman, sepse mund të shohë tek ai disa tmeta, disa probleme. Dhe i thotë s'ka problem ti martohu me musliman. A më duhet një musliman për shkak të përshtatet me ne, me familjen tonë, të ketë shkollën për shembull, të ketë punën, të ketë ka drejt, të ketë një familje e fisme, ka drejt pa babai ta ndaloj vajzën e tij. Nga martesa me një musliman, qoftë nuk plotëson dhe nuk përshtatet me kriteret e tyre si familja ku dëgjon, nuk ka problem. Amë në momentin që thot, po që musliman jo, dhe zgjidhje tjetër bëj çfarë duash, atë ky është një problem që ka nevojë për zgjidhje. Dhe unë mendoj që përderisa vajza është në një moshë madhore, pra mbi 18 vjeç, atëherë duhet bëj zgjidhjen e duhur. Dhe zgjedhja e duhur është shkoj me atë njëri cilin e dashuron, është e lidhur me të, sepse një nga sukseset e një jetë bashkëshortore të lumtur është dashuria mes djalit dhe vajzës, dhe sakrifica. Dhe unë mendoj që motra muslimane në këtë rast është duke bërë zgjedhjen më të mirë. E Zoti i Madh na ka garantuar dhe është provuar një jetë, se kush e lën diçka për hir të Zotit, Allahu ja kompenson me diçka që është më e hajër dhe më e mirë. Dhe pejgamberi sa sem ka thënë se nëse dikush kënaq Zotin me një veprim, edhe njerëzit më pas do të kënaqen. Kështu që unë mendoj që nuk duhet nguten, të dy trit në këtë rast nuk duhet nguten, porse me tentativa, me përdorim kartash, përdoret kjo kartë, kjo kartë, kjo kartë, kjo ka shumë
hapsira. Në fillim i merret zemra nënës, bindet nëna, bëhet kramë të nëna, pastaj po mbështetin nëna, situata ka kalu 50% në favor. Pastaj dal nga dal, inshallah taala ka për të shku puna mirë. E rëndësishme është përderisa është dashuria mes tyre, përderisa ata janë të lidhur me njëri tjetrin, përderisa ata ndjejnë për njëri tjetrin, unë them dhe përderisa kriteri i vënë nga familja është kriteri pakalueshëm, është Islami dhe feja, atëherë zgjidhja më e mirë që mund të bëhet në këtë rast është të martohet me atë që ajo e don kaq shumë dhe ai e don atë kaq shumë. A jepet sadaka ose zekat vllajt nga gjaku? Po, mund të jepet sadaka dhe mund të jepet zekat vllajt nga gjaku. Dhe në këtë rast shpërblimi është dy fisht. Shpërblimi i parë se i duke dhënë sadakan dhe i duke dhënë zekatin, dhe shpërblimi i dytë se poruan lidhjen e gjakut. Poruan dhe poforcon lidhjen e gjakut, dhe ne e dim shumë mirë që feja e Zotit është shumë këshilluese dhe shumë inkurajuese në ruajtjen e lidhjeve të gjakut. Nëse dyshoja e kam bërë të hijatin, si duhet veproj? Dyshimi mbi të hijatin ndodh për shkak që njëri është duke fal namaz dhe kur është për shembull le të themi në rekatin e tretë fillon të dyshon orë bëra të hijatin apo jo. Themi në këtë rast bën një sejdë që korrigjon këtë gabim para selamit, sepse rregulla thot dyshimet e namaz korrigjohen me sevisejdë para selamit. Që do të thot, në fund namazit këndon ulet, këndon të ijatin, salavatet, duat, Allahu Ekber sejdë, qohet, Allahu Ekber sejdë tjetër, qohet, Allahu Ekber, dhe pastaj jep selam. Kjo sevisejdë para selamit zgjidh problemin e dyshimit të tij në namaz. Zgjidh problemin e dyshimit të tij në namaz. Nëse dikush të ka lek borx, a bën që zekatin ti thuash personit që borxhin më ke kompensuar? Okay. Pra thot nëse njeriu dikush i ka borx dhe thotë unë kam rëdhën zekatin dhe i them ati është shly borgjit dhe unë bëj njët parat që kisha rëdhën zekat shly borgjin e këti personi. Ne duhet dim që zekati është adhurim për Allahun. Në dhënin e zekatit është kusht që njëju mos ketë asë një loj përfitimi, as direkt, as indirekt. Pra ti nuk mund shkosh tek dikush që shet, le të themi miell, e thosh duhet të vënë zekatin, ti më jep mua kaq kuntal miell. Kjo është tregti quhet. Po ne mund të vënë zekatin se faktikisht mielli po ta blesh me çmim fiks, me këto lek ti merresh le të themi 10 kuntal miell, po unë thjesht po i marr ja 2 kuntal. Po bëj bamirësi mbi këtë person, po i marrin aty ku ndal miell. Ndërkohë që po të ishte për ta bletë tamam, unë do i mësha shumë më shumë miell këtij njeriu, themi s'bon. Edhe ky njeriu që X-i për njerëzve i ka 5000 euro borx. Dhe ky duhet nxjerrë 5000 euro zekat. I thotë ofilan, hajde po, sa më ke borx ti mua? Thot 5000. E i shlyr nga detyrimi ndaj meje. Domethënë unë nxjerrësi zekatit në këtë rast përfitoj. Nuk duhet përfitoj nxjerrësi i zekatit nga zekati i tij. Nuk duhet përfitoj. Në momentin që përfiton nxjerrja e zekatit në këtë rast ka problem. Si bëhet? Ai ka borxhin mua për shembull. Ka zgjidhje të tjera.
prej zgjidhjeve mund të jetë sa ta ka borxhin ty ai, 5000 euro. Sa ke për të nxjerrë zakatin ti? 5000 euro. Shtoi dhe i mishet dhe thuaj zotni, un kam për të nxjerrë zakatin, urdhna 6000 euro. Inshallah ti i le në zemrë dhe thot, ore me që mi dhejti mu këto, a djetë laj borgjin? Po më ndodhë dhe dhe tjetra që thot, shumë falim ne, zotit ashtofte, vetëm marsi, më s'pap shkeq më sy, o zot, gjenetin firdoz dhe në të Allahu, e të ti shkejti të prit, po pastaj, ti të bo amin, amin. Dhe i fëtë i tik me të të pofë mbalë, edhe ti atë notë edhe 2-3 net flej me ondra, se do të tërkasit dera, pa edhe mund mos tërkasit. Shë, Allah të letë soft. Pa në e kur tip një borgë, bojë një men mirë. Pse e shkruni, nuk bojë një kapim. Shkurtimisht, kjo pyetje thot, a lejohet që burrit marr nga parat e rrogës, apo që fiton gruaja e tij? Pra gruaja për shembull mund të ketë një biznes, gruaja mund të ketë një rrogë të mirë, të majme. A lejohet që burrit marr, për shembull burri nuk ka punë për momentin e tjerë, a lejohet që burrit marr, ose burri ka detyrime të tjera në jetë, mund të ketë detyrime ndaj tretve, mund të ketë borxhe, mund të ketë... Themi kjo është pasuria e gruas tënde. Dhe me fetë Zotit nuk lejohet që burri të vejë dorë në pasurin e bashkëshorte së ti vetëm se me lejen e saj. Normalisht që feja ka orientuar familjen që tjenë, tani këta dy nuk janë dy shtetet ndryshme, asë nuk janë dy shpit ndryshme, këta janë një shpi, janë një katandi, një halë, etjere, etjere. Dhe këta duhet kënë normalisht bashkëpunimi një tjetën e tjere, etjere, po në fund fare, çdo gjë që ka të bëjë me pasurinë e femrës duhet të jetë me miratimin dhe pëlqimin e saj. Burri duhet të vejë shpatullat e jetës, duhet të përballet me sfidat e jetës dhe mos të kërkojë dhe mos të presë nga gruaja e tij. Nëse nuk janë mundësi, se nuk është ka hapësira, okay, nuk ka hapësira, po ti nuk mund të bësh të parin tek paratë e saj, as tek pasuria e saj, as tek trashëgimia e saj. Nuk mund bësh të parin. Unë jam burri këtu dhe vendos dil. Dil. Puno. Lodhu. Që ke parit në lekte mija, në parat e mija? Kushtat aty drejten. Nuk kemi të bëjmë këtu me mesjetën. Shte drejta e femrës të ketë pasurinë e saj, të ketë ekonominë e saj, të ketë biznesin e saj, dhe nuk i lejohet askujt ndërhyjë në këtë drejtë saj. Kjo është feja e Zotit Xhelel Xhelaluh. Normalisht që presupozohet që jeta bashkëshortore është shumë më e shenjtë dhe shumë më e rëndësishme se sa të shifen paret. Po edhe që burri të bëjë komandusin dhe menaxhusin absolut, ndërkohë që paratë dhe fitimi dhe lekët nuk janë ti, kjo nuk është normale. Që që Zoti e një moftë, këtë vla dhe neve tjerë, gjithë në një moftë. A ka problem që na vinë mendime, kur jemi në banjo, nga më të ndryshme të mendojme tjerë e tjerë? Pa jarëbur, s'ka problem? Që problemi ka? Për kundra, zi shumë zidhje vinë jetë, kur jemi halët. Që problemi ka? Andrejo. Nëse disa lloje ëmbëlsirash apo karamelesh kanë aromë alkooli ose aroma
likeri apo aromë uza kështu me radhë alejohen. Përderisa është çështje aromatike, nuk përbën ndonjë problem. Po në përgjithësi edhe sikur të ishte real, po është i gatuar, nuk përbën problem. Për shembull, e kanë përdorur verën ose e kanë përdorur likerin ose e kanë përdorur, siç thot në pyetje, uzon apo ku dëgjon në gjë tjetër, e kanë përdorur në brumë dhe këtë brumë pastaj e kanë gatuar, nuk përbën asnjë lloj problemi. Edhe nëse ka aromë, domethënë talen një shijen, talen, po ajo që është ndaluar në Islam është pija alkolike. Pija që përmban alkool, ajo është haram. Nëse këto gjërat e tjera nuk futen tek ajo që quhet haram. Shteti neve si familje në ka dhenë atë që quhet kompensimi për të ndjekurit politik. Kur nuk isha në Islam, thotë merja, tani që jam në Islam, a më lejohet që ta marrë që shkeme të, është halal i pastër fare, është halal i pastër, së është padrejtësia më e madhe, ose një nga padrejtësit më të mëdha që kalën sistemi që kaloi, ishte dhe përndjekja e këtyre njerëzve të cilët janë munduar, ndoshta, jo ndoshta, për me të vërtet, më shumë sa tjerët, cilët e morën pushtetin me tradhti, me pabesi, dhe me shkeljen e besës dhe besatimit. Shkurt e sapi, komunistët të pabesë shkelën besën, shkelën qakun, shkelën derin, shkelën gjithë shka dhe fituan atë që e quajtën pushteti popullor, e populli ishte i pastër nga fjala e tyne, pushteti popullor. Po e përdorën këtë si karrem, si reklam. Për të mashtruar dhe për lojë me mendjet e njerëzve. Është çuditë, më thonë, se hasim në një brez njerëzish tani, cilët janë bit e tyre, dhe cilët kanë nostalgji për atë sistem. Dhe për çuditë, është gërmimi për intervista i atyre që kanë mbetur gjallë për tyre, si që të rasti intervistës fundit. Që ta parafyturon të enverin si njërën më të pafajshëm. Së kishtë të bëndë i shkreti. Kishtë e dhimjet madha i kur vriste njërës. Po, i dhimjet të shpirti. Subhanallah. E rëndësishme, ti marrësht ato para, a ti marrësht ato para, e ti gëzosh ti dhe fëmijët e tu, inshallah, ta anë. Puthja, a e prish agjërimin? Nuk e prish puthja agjërimin. Nëse bëhet fjalë për bashkëshorten, nuk e prish. Nëse bëhet fjalë për diçka tjetër, agjërimi nuk prishet, po i bien vlerat, sepse qëllimi i agjërimit kush është? Vetë përmbajtja. Momentin që i agjërushëm dhe vazhdon të sillesh sikur nuk i agjërushëm, do të thotë se agjërimi nuk e ka bërë punën e vetë. Prishet abdesin qofse në momentin që merë abdes hanë ose pinë diçka, nga 10 dhe 20 minuta para farzit namazit. Shlidhje ka e hongë nga dhe e pimja me prishin abdesin. Ska lidhje farë, ska. Ti mund mash abdes edhe ti fusesh i tas lalt të knaqesh. Me njerë mas abdesit.
Spishet të abdesit. Që se merë abdes dhe në moment që je me abdes zhvishesh dhe vesh roba tjera, apo ishet abdes, s'ka lidhje fare. Mund zhvishesh disa herë të provosh një kostum, një kostum tjetër, një kostum, një kostum tjetër, s'ka problem fare. Një që është në xhenet, a mund të ndërmjetësoj për një që është në xhenem, por që ka bërë shirk? Jo, së ndodhë kur. Allahu e ka bërë haram në xhenetin për i dhujtarët. Inna Allahe harremeha alel kafirin. Allahu e ka bërë haram për jo besimtarët. Innehu me ju shrik billah, fe kad harrem Allahu alehi lë xhenet. Kush i bën shok Zotit, Allahu ja ka bërë haram xhenetin. Kështu që ai është një kapitull i mbyllur dhe ne duhet dim që nuk do të ketë keq ardhje për xhenetlit, për xhehenemlit i dhujtar, nuk do të ketë keq ardhje, nuk do të ketë keq ardhje. Ka keq ardhje për besimtarët në xhehenem, po. Një musliman që është në xhenet dhe i mungon shoku i tij i safit par apo shoku i tij i xhamis apo shoku i tij i iftarit, e kërkon në xhenet dhe nuk e gjen. Atëherë kërkon prej Zotit që ta nxjerrë nga xhehenemi vllajën e vet. Po, kjo ndodh. Po në qoftë se personin fjalë ka vdekur si i dhujtar, Allahu e shkëput çdo lloj marrëdhënie dhimbshurie, ku dëgjon e tjerë, shkëput të gjithçka. Prandaj punoni me prindrit tuaj, punoni me nënat tuaja, punoni me motrat, me vëllezërit sa jeni gjallë. Se nëse ju ikën situata nga duart, sa jeni gjallë, në ahiret gjithë secili ka punën e vet. Si është puna e birës pa alkohol, me që është vërtetuar se ka një përqindje të vogël. Tani, pyetja bjerë ndesh me veten. Pyetja e bjerë ngrusht vetës vetë. Thot, birë pa alkohol, po që ka një përqindje alkoholi. Tani, është me alkohol apo pa alkohol? Nëse është birë me alkohol, është haram. Nëse është birë pa alkohol, është halal. Nëse përqindja dhe quhet me alkohol, nëse përqindja nuk deh, quhet pa alkol, edhe nëse ka një përqindje të caktuar, po që nuk deh, pra kriteri kush është dehja, nëse deh, është haram, sa do qoftë përqindja, nëse nuk deh, është halal, sa do qoftë përqindja. Të folurit me përqindje nuk është fetar, me kuptimin s'ka argument nga feja, me thonë, kaq përqind halal, kaq përqind nuk ka argument. Çështja është tek de. De është haram, nuk de është halal. Cili është kriteri që e dallon dehjen? Sepse ka njerëz siç e thot Lala, Zoti shpërbleft, pin ujë edhe dehet. Një njeri po të pi 3 litra ujë, fillon dhe i rrotullohet mendja. Ne këtë njeriu nuk mund t'ja bëjmë ujin haram. Me vë kemi edhe i tip tjetër që e pin birrën me 9% edhe menja top, i rëtullon 5 shishe dhe tjep mua bet si kur me qenë esot. Këti nuk mund të bëjmë halal. Asë ti të parit nuk mund të bëjmë haram, asë ti dytë nuk mund të bëjmë halal. Kush është kriteri që përcakton atë kufinin e dehjes? Kanë thënë, ngopja e njëriut me një pjetë caktuar, sa është normalja për pi njëriut, nëse kjo ngopje nuk e deh njeriu, nuk e humb mendjen, shtalla, për shembull, le themi njëri sa mund pi, për shembull. Mund pi 2, 3, 4, 5 litra për shembull. Nëse një njeri i cili pin këto 5 litra apo 6 litra le themi ekstremi, dehet? Jo. Njëriu normal, nuk po themi për njëriu i cili gjysmën e gjakut e ka alkool dhe gjysmën e ka gjak. Po flasim për një njeri normal. Dehet me këtë sasi? Nuk dehet. Është halal, është lejuar, nuk përbën asnjë problemi, pse ka një përqindje 0.0 ku dëgjon etj etj. Sepse është një përqindje e cila nuk de. Pra gjithë kriteri kush është de apo nuk de. Nëse de, është haram, nëse nuk de, është halal. Dhe ne e dimë shumë mirë që në botën islame, Egjipt, Arabi Saudite, Kuwait, Katar, në gjithë botën islame,
ka birra sa të dush me dhjetra apo me qindra lloje birrash pa alkol ose me një përqindje e cila nuk është e konsiderueshme fetarisht. Pastaj shumë është përhapur në internet ajo një lloj studimi që ka bërë një njeri nga Siria, i cili thotë që edhe kur themi 0504, kjo 0504 po të mlidhet, bëhet 0058, po të pije dhe i tjetër bëhet 0512, po të pije dhe i tjetër bëhet 0.50, po të pije dhe i tjetër shkon 1, pastaj po të pije dhe i tjetër shkon 2, pastaj po të pijen edhe kaq shkon kaq. Kjo ai personi që ka bërë këtë lloj matematike ka dy probleme kryesore. Problemi i parë, se nuk është referencë e dietarëve të botës islame, nuk e njeh kush për dietar në botën islame, ai mund të jetë i njohur në lagjin e tij, në xhamin e tij, por në botën islame nuk dihet se kush është ky njeri. E para, e dyta, mënyra se si e ka bërë ai llogarin tregon që s'ka lidhje me shkencën e teknikës ushqimore. S'ka lidhje, është out fare, është njësoj sikur më folën tani për shembull, më ju dhon juve mësim se si bëhet një operacion në zemër. Ashtu nuk ka folë dhe ai Zoti e falë, Zoti e mëshiroft. Dhe ajo që është më çuditshme është se disa njerëz e kanë marrë këtë fetva, e kanë përhapur në portalet e tyre, ku si e si, me thonë që ja, ai hoxha, që birë e pinë faktikisht, edhe titulli ishte shumë bombastik, edhe bira pa alkohol është haram. E harrojnë këta njerëz me këtë fjalë, kundërshtojnë Allahun, kundërshtojnë të dërguarin dhe kundërshtojnë ummetin e muslimanëve, të cilët gjithë muslimanët besojnë se diçka që është pa alkol është halal. Për këto titujt e rënd kështu, me të vërtetë tërheqin shikimet, me të vërtetë tërheqin klikimet, po kanë to probleme shumë të mëdha. Sepse nëpërmjet këtyre titujve bombastik, ata duan të godasin njerëz të cilët punojnë për fenë e Zotit. Ju thash një herë isha në një vend evropian, dhe mas si mbaroi ligjërata, fillon pyetje përgjigje, ku dëgjon dhe aty në ju duke çudi. I thash, pse ju në Maqedoni e keni problem këtë punë, në Shqipni se kina ish problem këtë punë. Pse juve duke diçka e pa, si ka mundësi, po, a, ka jemi në birë, po, pa, ka birë, po, pastaj. Edhe vera e gjenetit e ka jemi në verë. Zoti verë në gjenetit e qujti verë, nuk tha lëngë rushin në gjenet, se zdu me e qujt ven, me që venën dë një dhe. Këta e njërës që diqëm, që të bëjmë të një? Së është faj jonë, është faj të një që si kuptojnë ca gjëra. Tani sa ko kemi? Po në thamë mbas ezanit, kemi pyetje mbas ezanit. Në bo shumë pyetje mbas ezanit, po pyetje mbas ezanit dhe bëjmë mbas ezanit javës tjetër. Si është puna me disa hoxhallar cilët thonë ne jemi hanefi, po gjithashtu thonë që muzika s'është haram. Janë hanefi modern. Të quhen hanefi me arna, i ka arnu jeta. A mund të lutemi shqip para përfundimit të namazit, pa para selamit? Mund të lutemi shqip namaz sa të dush lutu. E rëndësishme është ta ndjesh lutin dhe duan. Mendimi më i saktë i dietarëve është që lejohet njëu të lutet në çdo gjuhë tjetër përveç gjuhës arabe. Ky është mendimi më i saktë. Mendimi që thotë duhet të jetë patjetër lutja arabisht, s'është mendimi i saktë. Hapë telefon, s'ka problem.